Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Dha shpirt mëngjesin e sotëm, por çfarë thirrje bënte dje ish kryeministri Bashkim Fino, zbulohet mesazhi një ditë përpara vdekjes. Një ngjarje tragjike tronditi opinionin publik mëngjesin e sotëm nga vdekja e parakoshme e ish kryeministrit Bashkim Fino, si pasojë e COVID-19 dhe një sëmundje të rënd. Ish kryeministri ka luftuar për shumë ditë me virusin vdekjeprurës, por nuk ja ka dalë dot mban të fiton të betejen duke ndëruar jetë në moshën 59 vjeçare. Ditën e djeshme Fino në rrjetet e tij sociale ka bërë një postim ku bënte thirrje qytetarve që ta votonin, si edhe të votonin PS-n. Ai ishte i rënditur sërish si kandidat për deputet në zgjedhjet e 25 prillit në qarkun e Fierit, por ëndra e tij për të jetuar dhe për karrierën e tij politike është prerë në mes. Ngushëllim e familjes dhe të dashurve. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.